Ose i thonë të fund, walakin ja Rasulullah, aqri'ni suratan jamia. Më lexon mua një sure përmbledhëse, një sure përmbledhëse. Dhe i lexon profeti sallallahu alaihi wasallam atij dhe i mëson surën idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Dhe çfarë thot në fund të fakt, në fund pas i lexon dhe ja mëson profeti sallallahu alaihi wasallam këtë sure thot والذي بعثك بالحق نبيا لا أزيد عليها أبدا ثم أدبر الرجل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلح ويجد فكبر من يفتن مو ذبطان الله جاء لن تشتم مو جوك ساي يثاي لفل بروفيتي صلى الله عليه وسلم يسورة أتيلا نجوك سنيريو do t'i vejmeni dhe do t'a ndjenja të lecimin të saj, atëherë do të regulohen dhe te jeta e ti, si kurse do t'a shohen dhe në kuptimin a jeteve në vijin. Dhe tham që në disa hadithën të saj, ka thonë profetit sallallahu alaihi wasallam që surja i dha zulzilatil ardhu zilzalaha është e barabartë me 1/4 e Kur'anit. I ditë për i ditësh, i dashmion sallallahu alaihi wasallam e pyeti njërin nga sahabët, i tha, o martove, tha, vallahi, thot, nuk kam me qëfar të martove. Dhe e pyt profetit sallallahu alaihi wasallam, a e di surën kulja i al-kafirun, a e di këtë surën midis tyre, thot, a e di surën i dhe zulzilat i dhe zulzale ha, edhe kjo është e barabart për 1/4 e Kur'anit, 1/4 e Kur'anit. Pra, dhe të jenë, a i njëhyri që ti, do të paraqesh është për të martu, dhe i mësu asaj femre këto sure. Në imësu asaj femre këto sure. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash-shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, duke paraqit se si do të jetë shenja, ose si do të bëhet dita kiametit, të regon për një gjendje në të cilën do tjetë toka. I dha zilët i abdu, zilëzane ha, kur të rënditë toka, një të rënditje e cila nuk është normale. Sa do që robin mund këtë një gjuhë për tërmetet në dhoja, mirë po kjo është një të rënditje e lëhtashme. Një të rënditje e madhe. Dhe, rëndaj e ka përmenë Allah, e papatën dhe njëherë më përpara, dhe si përse thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, ja ejuhën nasu të ku rabbeku, o ju njërës, i drejtohet të gjirë. Njërësve, në tokë, i të ku rabbeku, gjie një frikë, zotin tuj, inë në zelzelet e saati, shëjku në adhim, në të vërtet ajo të rënditje, ditën e kiametit, do t'jetë diçka e madhe, një diçka e lahtashme. Jeu me të rëvnë ha, të hëtë kullu urdiatin amma ardhan. Kur ta shikoni jo atër, kur ta shikojnë të gjithë njerëzit, atëherë do të ndohet, do të flakit edhe nona fëmijë që ka përgjini, edhe do të dhijet, edhe djali i ri, për qëfar shkaku, nga që të vërtet ajo të tjetë një të rënditje shumë e madhe. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, dhe do të nxjerrë toka, dhe do të nxjerrë toka atë që mbart. Çfarë mbart toka? Mbart njerëzit që do të kenë dhe do të rijanë të gjithë për dalë para Allahut subhanahu wa ta'ala. Mirpo në hadith të saj thot profeti sallallahu alaihi wasallam, tulkil ardhu aflata kadhi biha amthala mustawani min adh-dhahab wal-fidda, fa yajiu al-qatil fa yaqul fi hadha qatil fi hadha qatil. Do të nxjerrë toka të gjitha pasurinë që ka dhe do të vri, do të vi vrasësi dhe do të thot për shkak të sa gjoje ka vrarë, për shkak të sa i plaçshë nga plaçshat e dynjas, un kam vrarë. Wa yajiu al-qatil fa yaqul fi hadha qati'at yadi, do të vijë hajduti i cili ka vjet dhe për shkak të vjetjes e shpreh dora dhe do të thotë për
për shkak të kësaj pasonie, më shpreh dhe mu dora. O i gjithu sëri ku fejekull, fi hadha kutja jeti, thumë me jedrune, jedarune, ku fela i akullune, mi ku shea, pastaj e lej, i kthej ku rizin, sepse në ato momente nuk bënd do bi as i gjë. Kiametit ajo të tregoj gjithçka për ju. Pra robi, kur e din se ka dëshmitar nga gjyndyrët e veta, ka dëshmitar edhe tokën që hec mbi të, atëherë çfarë ndodh? Rikthehet në reflektim tek ai që në mënyrë që t'i largohet çdo punë të keqe, se ti s'ke, nuk ke mundësi, nuk ke ku të shkosh. Përveç mbi gjyrën e Allahut subhanahu wa taala dhe që nuk i fshehesh atij, diçka më tepër ke që ke edhe trupin ta gjyhtyrë duhet dëshmitar, ke edhe tokën, që do ta kesh dëshmitare për tërdeje, ose do ta kesh dëshmitare për ty, ditën e kiametit, kur të dani të gjithë, para Allahu subhanahu wa ta'ala, bi emna rabbeke awhalaha, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala, në ato momente, do t'i api leja asaj që t'flas, do është në njeriu, do të dani para Allahu kiametit, si kurse thamë edhe kësu ka jeti kursia, vetëm se me lejën Allahu subhanahu wa ta'ala, bi enna rabbeke, e u halaha, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala, e urdhëron atë, dhe je urdhër që toka të flasë në ato momente. Mund të bëj punë që nuk i vend me, nga që mund t'i konsideroj të vogla, dhe Allah subhanahu wa ta'ala, për t'i largu njeriu çdo dyshim, i ka thonë, fe me ja'mel mithqale dharratin khayran yara, a i cili bën një punë të mirë, qoftë sa një grinë të vogël, atëhera ai do të jetë në ditën e kiametit. Qoftë se robi, punën më të vogël që ka bërë, ndoshta nuk i ka
kësaj pune, mirë po ditën e kiametit do ta jep para Allahut subhanahu wa ta'ala tek fletoria, tek libri I punëve të mira. Wa man ya'mal mithqala dharratin khayrun dharratin sharran yara. Dhe në të kundër, edhe çdo punë e cila është sado e vogël prej punëve të këqija, robi do ta jep ditën e kiametit para Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra nuk ka zubun atë ditë, nuk ka për t'i bo Allahu subhanahu wa ta'ala zubun njeriu atë ditë. Në hadith të saktë të profetit sallallahu alaihi wasallam, nështa një fjalë të cilën e thotë robi, nuk I dhen asaj men, thotë një fjalë, me të cilën e kënaqë Allahu subhanahu wa ta'ala, mirë po nuk jam merë menjë sa kjo fjalë, dhe të kërë të peshë madhë të Allahu subhanahu wa ta'ala, thot I dashmion sallallahu alaihi wasallam yafa'u Allahu biha daraja do ta ngrej Allahu subhanahu wa ta'ala për shkak të kësaj fjale grada të larta wa rubba kalimatin yaquluha min sakati Allah la yadhunnu an tabluqa ma balagha do sa I fjale e cila e zemron Allahu subhanahu wa ta'ala nuk I dhe men robi kësaj fjale Mirë po, zhytën në zjarin e gjehenemin, 7 vjetë. Transmetohet se gjyshi I një poeti të njohur, kur ndigjoj këtë ajet, të dy ajetet e me njahme një thkale dëmratin kajra njara, o me njahme një thkale dëmratin një shabra njara, thot, hasbi la u bali, min e la esma gajraha, Në mjafton mu që mos një gjëtë gjë tjetër përveç tyret. Pse? Sepse robi, kur reflekton kur I një gjëtë të dhja jetë, atëhere e një fare mirë, se ku përderi sa, puna me në vogër nuk do t'i bunë një robin, atëhere asato që janë më të dhaja. Kur ka përmën të Allah, subhanë më t'ale, që asë pinë sa me vogër nuk do t'i bunë pa u shkruj, atëhere robi reflekton të këmurët e veta. E në gjoftë se, përherë robi, përherë besimtari do të heci, duke I pas parasysh të dhja jetën, atëherë do të rregullohet jeta e tij, do të ketë frikë robi me e bo një punë të keqe, nuk do të ndigjoj për një punë të mirë, vetëm se do të bëj atë. I të punara, u e u bishëkti të tëmër, do t'i dashmion, sa të Allahu a.s. Rukëri për zjarin të gjehenemit, kërponi mbroje, për zjarin të gjehenemit qofë, me një gjysëm burme. Pra gjysëm burme, qartë të I bojë kërë gjysëm burme, një fukaraj. Që të bojë ajo? Mirë po, është puna e veprës, asaj sa dakas, sa I fukaraj që më të dëgjoja më vogël, që ti e në mbëcon, ati fukaraj në është më t'i bojë, do bi, vëmëllë në jesë të tërë, fë dikeri në ti të gjive, thotë profetit sallallahu a.s. dhe ai I cili, nuk ka mundësi, atëherë me I fjallë të bukur. Pra, ruhu prej zjarë të gjehenemit, qofë me I fjallë bukur, pra mos e thuj fjallën e keqe, pëse të të thush të fjallën e keqe, thuj e fjallën e mirë, se ndoshta, përshka këtë saj fjallës mirë, ti ruhesh nga zjarë I gjehenemit. Dhe thot I dashmion, sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min al-ma'ruf fi shay'a, wa law an talqa akhaka bi wajhin talib Lëtëso për I punëve të mira asë I gjëtë, që ofë tjo, t'i dhurosh një busjeshje vajtat besimtarë. Pra dhezën të dashën, I lipsët besimtarit dhe lipsët të gjithë neve, dhe mos në mblëtësoj për I punëve të mira, asë për I punëve të këqia, asë I gjëtë. Sepse, sa do e vogër tjetë ajo, sa do që ty nuk të hynë në sy, mirë po ndo është ta ke punë, të ka Allah nuk ke gradët larta. Do është një punë të cilën robi e shikon shumë të vogël, mirë po zemrohet Allahu subhanahu wa ta'ala prej saj, atëherë ja fshi robit punën edhe e shyta të zjarin e gjehenemit. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të nëjfali neve gjunahet. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të bashkoj neve kështu sikur se jemi në gjennetet e larta, wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.